Mishtë për shëndetje, unë jam Lulita Dimushi dhe ja ku jemi sërish bashkë në programin doktorin e familje. Tema që do të rajtojmë sot është poliparazitozat ose parazitët e zorve. Poliparazitoza është së mundi që shkaktojt nga parazitët. Ato futën në organizëm nga goja me antë ushimeve të kontaminuara ose duarve të palara. Zakonisht, këto infekcione janë më të përhapura tek fmijet, kështu që për të patur më pak parazitoza, duhet të tregojt kujdes në mbajtje në një gjeni të mirë të duarve. Për të na folur më gjersisht për poli parazitozat, ose e thënë më shqip për krimbat e zorve, kam tëftuar në studio doktore Sabahete Dedja, mjeke infekcioniste, pranë poliklinikës së specialiteteve nëmër 2 në Tiran. Doktore Sabahete është me një përvoj 35 vjeqare në këtë specialitet të mjekësis. Doktoresha, mirë se vini në studion tonë. Mirë se ju gjemë. Donim të nga tregonit Qëfar janë parazitët e zorve? Parazitozat është smundje infektive, e cila haset në të gjitha moshat, mm -hmm. në të gjitha vëndet, pa për jashtim, me imri smundjes vjen nga greqishtja e vjetër, para do të thot pran dhe sitos ushqim. Do të thot pran ushqimit. Uh mm -hmm e për kthyer më, më shqip në, për e, masën e gjerë të popullatës që na dëgjon do të thotë që këtë lloj krimbash duke jetuar në organizmin ton ato bëhen pjesë e, e marrjes së ushqimit nga organizmi ynë që ushqehen ushim, me ushqimet tona por e, japin edhe dëmet të, të konsiderueshme në organizëm edhe me helmet që lëshojnë dhe me shumë probleme të tjera nga vëndi si tu kur mikrojnë ose kur kalojnë nga zora për në pjesë të tjera të organizmit në organe kryesore vitale, si që është mëlqia, moshkritë, truri, apo syri, veshje dhe vëndet të tjera. Cilët janë rrugët kryesore të marrës të këture parazitëve? Parazitozat janë në një nga smundjet infektive, mund të them jo një nga, shumë smundje infektive, sepse vetë parazitët, janë afërsisht rreth 100, 100 loje parazitës uhum. që smurin njerëjun. Simbas loj të parazitit është edhe Këmurin emri i smundjes ose parazitoza. Këto loj smundjes që hendryshe edhe smundje të duarve të palara. Uhum. Por në parazitoza të roll të shumë të madhë ka uj, sidomos uj i kontaminuar dhe me qënë se ne këto ditë kemi kaluar dhe situatat të tila që si thua shpërmbytjet, kanë kryuar probleme madhore me ujnë e pishëm apo edhe me shumë kushtet të tjera, këj moment është momenti shumë shumë i mirë për të, për të patur parasysh që fëmijët apo të rriturit mund të smuren nga parazitozat ose smundit të tjera infektive të cilat kanë këtë rrugë marja ose rrugë transpetimi. Si transmitojnë këto parazitozat nga një person të një person tjetër? një pjesë e parazitozave, ose si thuash, pak shumë për i tyre, janë që transmitohen nga një riu të kënjë riu. Dhe nga një riu të kënjë riu, si thuash, ka një rrug të tjilë që nga një bëhet personi vetë shkaktar për tu infektuar, duhet të kemi parasysh si që është një, një nga smundit që do të ashtjelojmë më poshtë që është oksuriaza, ajo duke qënë se ka prurit anal, Mm, kruarje, kruarje në fund të zorës së trash mm -hmm. dhe kjo kruarje ndodh gjithmonë ose në mëngjes herë të rreth orës 5-6, domethën para se të na dalë gjumi ose rreth orës 9-10 të darkës. Në momentin që kruhet personi, pa dashje në rrëst të thonjve të ti, a i mbushet me vezët e, e oksyureve. Dhe vezët e parazitve mund të qëndrojnë në Pjesën e thonjve, sidomos të atyre që i kanë këto thonj të shumë të gjatë dhe në, të pa mundur që t'i lajnë plotësisht mm -hmm. me furqë deri në rëz, me parazitët, vezët e parazitit tek ta që ndrojnë deri në dy muaj. Ushqimet e kontaminuara janë një burim tjetër shumë i rëndësishëm i infekcionit, ndërsa për disa parazit të tjerë, infekcioni që të realizohet, kërkon pa tjetër një ndërmjetës, Mm -hmm. Ndërmjetës i cili mund të jetë qenë, mace, brejtës ka fështë të tjera shtëpjake dhe jo shtëpjake mm -hmm. mund të jetë edhe mushkojnë që bën atë transmitimin mm -hmm. e ndërmjetëm o, e merë nga njëri ju që, përpunohet, bëhet, një person, që të përpunohet realizohet cikli jetësor i parazitit në trupin e mushkojnës dhe mm -hmm. a i pastaj e transmiton të këtë njëri ju tjetër por në pjesën më të madhe të rasteve parazitozat kërkojnë dy, si thuash halka, personin e smur, kushtet në të cilat duhet të zhvillar, bie veza, veza gjithmon bie në tokë, për të zhvilluar kërkon lagështirë, temperaturë optimale dhe mundësisht kje, mm -hmm. që nga formë vez e pa embrionuar, do me thënë nga jo veza që nuk ka mundësi të qeli, të rinë në tokë, të kryohen kushtet në bas të temperaturës në lagështirës edhe vëndit ku bje hies dhe afati kohor. Për tisa parazitoza, afati kohor mund të jetë një ose 2 javë, mm -hmm. por për parazitoza të tjera, afati kohor mund të jetë 4 dhe në 8 javë. që do të thotë, në bas 4 dhe në 8 jafës, që, që ka qëndruar në tokë, po të meret dhe të futet ose me anë të ushqimit, ose me anë duit, ose me anë duarve të palara, kjo bëhet e aftë pastaj për të futur për sërinë organizmin e njëri u tjetër dhe për të zhvilluar stadet e moteshme të ciklit të saj jetësor. Me qënë se jemi këtu dhe mështë më dal nga mundja, do të përmënd edhe një loj rrugë e transmitimi, mm -hmm. që quhet rruga fekal orale. Mm -hmm. Rruga fekal orale është ajo rrugë e cila ndodh më tepër tek personat homoseksual që në marrëdhënie seksuale në mënyrë jo, si thua, jo natyrale. Ata që bëjnë seks oral apo edhe anal edhe oral tek ta gjejnë një pjesë, një pjesë është më e zhvilluar edhe tek ta haset. Ky lloj infeksioni. Është, është rruga, është rruga më e mirë si thua është rruga gati direkte uhum. për ta marrë infeksionin. Përsa i përket moshës, cilët mosha janë më të prekura prej parazitëve. Moshat më të prekura janë moshat fëminore, por parazitët zakonisht nuk zgjedhin as person, as mosh dhe as mundje. Që do të thotë, në qoftë të se një person është ismurur me smundje të tjera, ose në qoftë se personi për arsye nga më të ndryshmet, jo vetëm që është i smurur me smundje të tjera, por edhe merë mjekime, mm -hmm. këto janë kategorit e personave, fëmijët, personat që vuajnë nga smundje kronike, personat që marri në kortizonik, ose si do kimioterapi, mm -hmm. apo të smurët me sida, kjo është kontigenti, i parë, kontigenti mëj mas, më i, i personave për të smurur. Si në shdo smundje, a që më tepër në smundjet infektive, rol të jash zakonqëm ka imuniteti i njëriut. Imuniteti i personit i cili bje në kontakt me parazitin apo me mikrobet të tjera. Gjithashtu ka edhe personat të cilat janë të smurur me viroza, ose me lojë të ndryshme mykrash, apo me smundje të ndryshme bakteriale, apo tuberkulos, edhe këta janë të predispozuar që të sëmuren shumë më tepër se sa kategoria tjetër e popullatës. Cilat janë në lojt më të shpesht atë parazitve që ju hasni në punën tuaj? Në Shqipëri, ne jemi situash pjese infekcioneve që është lamblja, mm -hmm. është janë oksyuret, janë askaridit, është trikomonjaza, janë edhe shumë parazit të tjerë, apo trikocefali edhe këto, por është blastocisti hominis, por ne zakonisht jemi si thuash në të njëjtën gjërsi gjeografike me Italinë dhe oh. kemi pak a shumë të njëjtat parazit që ka edhe Italia. Italia e Jugut. Sa do të them këtë që këto smundje vërtet hasen shpesh, hasen në periudhën më tepër dimër pranverë. Mm -hmm por para disa vitesh në Italinë e Jugut është par një lloj epidemie e lamblias, e xardias. Mhm. Mm Çfarë janë oksiuret? Oksiuret janë një nga parazitozat e cila është në madhësi disa milimetër deri në 2 cm, mm -hmm. dhe e cila është me transmitim nga njeriu tek njeriu mm -hmm. ose ajo që i quajmë autoinfeksioni. Fëmija duke u kruar nga mbrapa, mm -hmm. në thonjë e ti, a i mbeten vezët e oksjureve. Mm -hmm. Pastaj, ose duke luajtur, ose duke ngrën, ose duke quar dorën, duke fërkuar hundët në pjesën e hundëve, pa dashje, fëmija nuk e kupton, as i madhi nuk e kupton, sepse nuk e din ciklin jetësor të uh, oksyurit dhe rrugën që bëna i për të arritur dhe i në organizm. Dhe duke përdorur lodrat njët njëri tjetrin, apo jo? Oksyuri, po, do të atëhem dhe ato që është shumë e rëndësishme. Oksyuri ka një karakteristik, sepse është nga të vetëmet parazit i cili futet në gojë, bie në sistemin tretës dhe shkon e vendoset në zorë. Mm -hmm. Dhe partës për këtë loj paraziti gjithmonë është vetëm një riu. Pra, oksjurin nuk ka partës të ndërmjetëm. Kjo është arësua që themi ne, kur një kemi një rast në familje, në qërë në kopës, në shkolla, apo diku tjetër që del me parazitos, të ju, të të ju rekomandojmë analizë familjare mm -hmm. ose analizë feqe parazit të të gjithë këtyre personave të cilët Kemi janë në kontakt, afer. janë në kontakt me këtë të smur. Për uh, infekcionin e fëmijëve, është infeksion i shpeshtë, mm -hmm. më shumë tek fëmijët, e hasim shpesh tek vajzat e vogla, por tek vajzat e vogla hasim edhe një gjë tjetër. Vetoksiuri del nga anusi për të ushqyer në zonën përreth. Por tek vajzat, meqense pjesa anale, vrima anale është shumë afër, me vaginë. vaginën, këto oksyure dalin dhe futen në vaginë për të ushqyër, mm -hmm. sepse ato ushqyëhen me gjak. Aty gryen, si tu ashe pezmatojnë, e gryen atë mukozën, mukozën vaginale, dhe për sëri ato mbasi basi ushqyëhen, rikëthehen mbrapsh në anus. Por skarifikimet ato gryerjet e vogla që kanë lënë në, në vaginë, bëhen shkak që fëmija të pësoj një infekcion bakterial. Pra, shkak janë oksyuret të cilët e punuan si tua shë vëndin rrëth e rrëth dhe mbi këtë infekcion parazitar të kemi dhe, dhe një infekcion bakterial. Cilët janë shënjat klinike që në aparacit një pacient me oksyure? Për para se të them shënjat klinike të pacientit me oksyure, do të futem në një tem e cila situash do të tingëlloj një qik në veshët, po thuaj të të gjithë personave që nga dëgjojnë. Për oksyuret, jo dhe aqë por askaridi edhe parazitët e tjerë mund të bëhen shkak për anemi, mm -hmm. azëm, nervozitet, rash në lukur, do me thënë element në lukur, dhe nga njëherë pacientët nervoziteti është ka që i shkallës së rëndë sa pacientët përfundojnë në neurologi ose në psikiatri. Janë toksinat, janë helmet që lëshojnë parazitët të cilët javin në të. problemet të tila në lidhje me oksjurin, shënjat më kryesore janë të kryuarat në pjesën anale, në dy momentet më të shprehura të ditës dhe të natës, më njësi heret dhe darka para se të flie të gjumë. Momenti i dytë mund të jenë të kërciturat e dhëmve, gjatë natës. të kërciturat e dhëmve gjatë natës, kur ato bëhen në sasi shumë të madhe, mm -hmm. kur bëhen në sasi shumë të madhe, ato bëhen aqë bezdisësa Të të Sa është në irritabilitet nervor. Mm -hmm. Fëmija nuk është i qetë asë në shpi, por në qofës është i moshës shkollore, bëhet shkaktar që aji mos ketë në bërvajtë të mirë në shkollë. Atërë, si mjekohen këto? Mjekimi me antiparazitar është mjekim prej vitesh. Do të afiloj me mjekimin e thjesht, ose mjekimin nga e cila ka bazën mjekimi tradicional mjekësorë. Farat e kungullit, uhum. që qua ndryshe semin e kurkubite, janë ushqimi më i mirë, mundësisht jo të pjekura dhe jo të kriposura, po ashtu si që janë, të mund të, të, të dhe gjithë Të norm. qahet një kungull i madhë, meren farat, thahet, Tha. dhe pastaj, ato për personin fmi më pak, për personin të rritur, rreth një lukë gjelle, një lukë gjelle, një dhe në dy lukë gjelle, tumbushura ose si thuaç një një grusht i vogël ha. në ditë të përdorura Persumar. kanë efekt shumë të mirë. Ilaç i dytë natyral janë hudhrat, mm -hmm. por jo për të gjithë parazitët. Kur të shohim tek lambdia do të ciloj? Po, për oksuret dhe për askaritët, po për oksuret janë mm -hmm. shumë të mira. Ndërsa ilaçet mjekësore fillojmë me vermoksin ose mm -hmm. me bendazolin, i cili ndodhet edhe për fëmijë në formë shorubi edhe në tabletë përdoret për 3 dit me 2 her një në dit, tabletat janë 100 mg, është helmintoksi, i cili është edhe i ilaç që e kemi përdorur prej vitesh, por shumë efektiv, përdoret për kilogram pesh, dhe në bas të kilogram ve pesh, e i përdoret vetëm një dit. Bas një dite, e mm -hmm. bëhe një dit pushim dhe për sëritet mjekimi. Përveç këtyre mjekimeve, mjekim situash universal, është edhe albendazoli, por albendazoli në rastet të tila meret vetëm një tablet në dit. Se duhet të kemi dit? parasysh një tablet për një dit, maksimumi për 2 dit. Bëhen për sëri 2-3 dhej në javë pushim dhe kur, kombinimi i mjekimit është si masloj të mjekimit e dhe ditve të pushimit. Tëftuar kam doktore Shabahet Dedja, mjeke e infekcioniste pram poliklinikës së specialiteteve nëmër 2 në Tiran. Jemi duke diskutuar për poliparazitozat, ose parazitët e zorve. Në pjesën e partë të programit treguam reguam qëfar janë parazitët e zorve, rrugët e marjes të tyre dhe mënyrën e përapjes. Folëm qëfar janë oksiure, përshkruam shënjat klinike të një pacienti me oksiure, si dhe mënyrën e mjekimit të ti. Vajzdojmë bisedën me doktoreshën. Doktoresha, po askaridet qëfar janë? Askaridet është një nga parazitët e zorve, është smundje shumë e vjetër i do të jap një të dhënë të lexuar nga literatura, në mumjet e Egjiptit, në një koprolit, do të thonë në një mas feçje që ka ngelur në zorrën e mumjes, shkencëtarët kanë gjetur vezët e askarideve. Mm -hmm. Koproliti ka qenë mumja ka qenë 10.000 mijë vjeçare. Mendo se sa i vjetër, e vjetër është si ashtu. Askaridet janë askarid që quhet për njeriu, por askarid ka edhe qeni, edhe macja. Askaridi i qenit quet të toksokaris kanis, ndërsa tek macja quet toksokaris gatis. Askaridi është i gjatë afërsisht 18 dhej në 20 cm. Në shumë me krimbat e tokës, sidomos me krimbat e shqiut. Edhe ndërtimin e kapa ka shumë në mënyrë të tjilë. Por, në krasim me smundjen tjetër me oksyuret, Askaridi, për të realizuar ciklin e ti biologjik, ose atë që ne i themi ciklin e ti jetësor, jetësor. duhet të, të bëj një rrug shumë të gjatë, sepse në qoftë të se askaridi rrugën e kishte aqë të shkurë, tërsa e kishtë në oksyuret, smunëshmëria do ishte shte shumë e përhapur, por dhe komplikacionit që ka kjo smundje janë shumë të rënda. Personi që mbartë këtë lojë paraziti, eliminon parazitin me antë feqeve, por eliminon dhe me qindra dhe me mira ves të parazitit. Mm -hmm. I vetë mirë rast që paraziti bëhet i pa dëmshëm dhe nuk eliminon do të ves, është në qoftë të që mund të ndodhë te porral ose po thuese asë njëherë, në qoftë të njëri ju ka marë një ves, po ves mashkull, mm -hmm. dhe tek personi zhvillohet uh, askaridi, po zhvillohet një askaridi vetëm, dhe kjo askarid nuk qel ves ndërsa Askaridi Femër qëllë me qindra dhe me mira, 3.000 dhe në 20.000 vez në dit. Në Mendo se qëfar sa shumë. Këto vez depozitojnë në tokë. Në tokë ato duhet të gjenë kushtet për të zhvilluar. Ato që thamë edhe më përpara, është lakështia e tokës, është temperatura dhe mundësisht, mundësisht në hije. Për askaritin koha e qëndrimit në tokë, që ajo të bëhet të embrion, si thua është embryonata i themi ne. Mm -hmm. Nga vezë të kthehet në, në, embrion, në embrion, është 4 deri në 8 javë. Pastaj rikthehet tek njeriu ose me anë të ujit, ose me anë duarve të palara, ose me anë të ujit të palara. pishëm të kontaminuara, ose me anë të zarzavateve, të cilat nuk Njërri përpunohen nga ana termike, mm -hmm. por që janë ujitur me ujëra të kontaminuar dhe vezët e parazitit janë futur brenda lajes si tu është sa të duash, ato vezët janë futur brënda gjetheve të salatës. Asë në uj me sot, po të lajmë nuk kiken. Uj me sot, ose uj oksigenuar në ndimon shumë, mm -hmm. por ju që ta përja shtojnë 100%. Dhe pastaj, në basi futen në stomakun e njeriut, me antë të sistemit portal që i themin e apo sistemit qarkullimit të gjakut, veza rikthehet edhe një herë në pjesën e grykës, mm -hmm. rikthehet një pjesën e, e grykës, dhe në qoftë të se gëltitet edhe një herë, si të thuash, kjo është ajo rruga me dredha që bën askaridi, në qoftë të se ajo shkon dhe vendoset në mushkri, kemi probleme madhore mm -hmm. të infekcionit mushkri në, në mushkri, po është gjetur, edhe në mushkri, edhe në mëlqi, edhe në rrugët e tëndzit, deri në tru. Deri në trubi, lem shumë në një pjesë të rasteve, ismuri mund të bëjë edhe atake epilepsie, të bjerë në, në shesh, ose të kërohet shumë kopër epilepsi, pa i shkuar mëndja kërkuj, që a i mund të ketë. Jo vetëm literatura, por edhe në Shqipëri ka patur gëgjar raste, sidomos kirurgët, neurokirurgët, dhe kirurgët, janë situash dëshmitar të këtyre loj infekcioneve. Ndërsa në mushkri mund të shkaktoj deri na atë që e quajmë sindromi lëflert. Mm -hmm. është një sindrom me toksinat që lëshon në mushkri, mushkria ëndet dhe ismuri mund të bëjë situash edem, një azëm dhe edem deri në vdegje. Cilat janë shenjat klinike që mund na paraqisë një pacient i cili ka ato askaridet. Në qoftë se për të që do ta themi edhe në fund në qoftë se për kusyuret ne themi që ato shihen. Dhe vërtet shihen sepse janë në numër shumë të madh, shumë të lvizshme dhe ose mund të shihen në zonën perianale, mund të shihen nga nëna apo nga edukatori apo nga mjekja apo mjeku në qoftë shqythje, se ekzaminojnë atë ose bashkë me jashqitjen, mm -hmm. por dhe jashqitja duhet të kontrolohet, sepse në momentet në këto kohë që jetojnë, sifonët janë të tjilë që e merë ujë për oh. para dhe nuk e shikon. Mundës ishtë në utorak, ndërsa për askaridin, ndodh rau që aji të, të eliminohet. Qof për askaridin, qof për oksurin, kur eliminohet, kur shikohet me sy, zakonisht pacientët i marin i futin në diku në një kavanoza për në një diçka tjetër dhe tek mjeku, diagnoza është e vënë. Në këto raste, mjeku nuk kërkon laborator, se ne jemi para faktit. Po. Pa. Dhe mjekimi i këtyre rasteve është i padiskutueshëm. Ndërsa për shumë infeksione të tjera parazitare, të zorve ose jo të zorve, kërkohet laborator në mënyrë të tillë që të vihet diagnoza. Po mjekimi në këto raste si bëhet? Mjekimi i uh, askarideve bëhet paka shumë me të një të të preparate që mjekohet edhe oksuriaza, mm -hmm. por në varsi të gjëndjes, në varsi mm -hmm. të gjëndjes të të smurit, mund të kërkohet mm -hmm. fillimisht mjekim antiparazitar dhe mjekim si situash antiparazitar dhe kirurgikal, ose antiparazitar me cikle dhe cikle të gjata. Këto persona që vuen nga askaridet, janë persona të cilat mund të qfaqin në komplikacione, si që e thamë, në organet jetësore, në organet vitale. Mjekimi, jo vetëm që bëhet mjekimi i këtyre, me bendazol, apo vermox, helmin toksin, apo përvinumin, ornidazolin, por sidomos me zentelin apo albendazolin. Teorikisht, mbahet si mjekim nga më, nga situash nga ilacet më të mira, ndërsa praktikisht, Helmin Toksi dhe Vermoksi në qoftë të se janë vërtet preparate të mira dhe nuk janë të skaduara dhe nuk janë preparate që ti jesh hequr një herë pulla e ti jetë vënë pulla tjetër, vetëm atëherë nuk veprojnë sepse në kushte të tjera janë medikamente që vërtet veprojnë. Një nga parazitët e përhapur në vendin tonë është dhe lambja. Po, çfarë është lambja? Lambja ose ndryshe quhet xhardja. Lambja është një protozoar, nuk shikohet me sy, sepse gjithsej është 2 mm. Ajo është në formën e një balonit të vogël me 4 flakgjela, me 4 antena të vogla, 4 zjatime të cilat shërben për të kapur në basë zorës, ose kur është në sasi shumë të madhe, për të kapur edhe në basë mukozës së rrugëve të tëmësit. Se <të> arrin dhe në rrugët e tëmësit, po. Lambja është infekcion shumë i përhapur, ka më shumë fëmijët dhe personat që jetojnë në kolektiva, mm -hmm. e hasim jo vetëm të personat e vejgjil, por po thua në gjdo mosh, si gjdo së mundje tjetër ka rëndësi të jash zakonshme imuniteti i personit, i se cilit që e mban këtë lojë infekcioni, Pse ka rëndësi ka ishte madhe imuniteti? Për këtë lloj paraziti apo për parazitë të tjerë? A që rëndësi ka imuniteti sa nga një herë, kur hynë paraziti, organizmi orientohet për ta luftuar atë. Êshtë një mekanizëm i tërë i atyre pa. që i thonë forca mbrojtse të organizmi. Kur organizmi ka forca të tila mbrojtse, që arrin, po, është a i aftë që arrin të neutralizoj, smundja nuk ndofë. Kur forca të të organizmit dhe imuniteti është Nështë i ullur, vetëm atëherë lufta ndërmjet mikrobit dhe ose parazitit e organizmit është e tillë që fiton paraziti dhe detyrimisht të zhvillohet infeksioni. Po shenjat klinike të lambjas, cilat janë? Shenjat klinike të lambjas janë shenja që ë me ato që janë sidomos prindrit, nënat e kanë hasur pa tjetër të këfmijët e tyre. Shënja më e zakonshme e këtyre rasteve është dhimbja e barkut. Dhimbjet janë kryesisht peri umbilikale, mm -hmm, për rreth kërthizës. Janë dhimbje të cilat zjasin në ko. Mm -hmm. Dhimbja nga njëherë është e fort në formë kolikash, sa ismuri për pëllitet, qanë dhe, si thua, kërkon në dimë dhe vazhdojnë gjatë në kohë këto kolika. Dhe mund të kolika? shoqërohet, kolikat janë me, me faza ndërprerje. Në kohën e shumëzimit, mm -hmm. kur këto shumëzit shumohen pa, në organizm, kolikat janë më të forta. Efort. Mundet që këtyre në këto persona të kenë përveç dhimbjes barkut edhe heqje barku. Mm -hmm. Heqja e barkut është një nga shenjat e lam dhe mm -hmm. më orientuse është. Më shumë ushimi, për atë vinë në besoj uh, prindrit me fëmijën, që e ka me diare, thot gjithkojnë po, fëmijën. Dhim bje barku diare, mm -hmm. por në treshja karakteristike e kësa i smundje është sepse këto të smurë të shfaqin edhe disa element në lëkur. Janë disa element në formën si e, fluska. e, e fluskave të vogla, ose tamam, tamam, i njajnë gjëmbit të trëndafilit. Të Mm -hmm. bazën e kanë më të gjërë, edhe vinë si duke unë gushkuar me, me një maj, maja është pak e fort në prekje. E, mm -hmm. Për specialistët që i shohin këto raste, e bën mirë diferencimin e këtyre elementve të lukurës, po nga elementet e tjerë. Ndërsa për rastet të cilat mund të vazhdojnë diareja për një kohë shumë, shumë, shumë të mm -hmm. gjatë, qonë deri në atë që quhet sindrom i zorës e irituar. Ta. Pra, dëmet në organizëm i ka të tila që pacienti mundet të vuaj me vite ndoshta ndoshta edhe për një kohë shumë të gjatë deri në koli. Sa ndikojnë karboidratit në zhvillimin ose në eliminimin e parazitve? Kjo është një pytje shumë e mirë që më bëhet, sepse karboidratit janë ushqimi më i mirë për të bërë shumimin e parazitit në organizëm në qoftë të se ne do përdorim karbohidrate me shumic, sidomos vitet e fundit. Përdorimi i çokolat, çokokrem, akullore, vafer, çdo lloj ushqimi që ka sasi të madhe karbohidratesh dhe sheqernash, konkuron shumë mirë mjekimin antiparazitar. Dhe kur i themi të sëmurëve që ju lutemi ndaloni të lloj mjekimesh që të kemi rezultat, rezultat. Edhe familjarve, edhe prindërve ju duket e çuditshme, por ata që janë shumë të kujdesshëm, që bëjnë ndërprerjen e sheqernave, rezultati i mjekimit është shumë pejt. më i mirë. Për pjesën tjetër, të cilët vazhdojnë ta ushqejnë fëmijën me këtë terren, konkuron në mjekimin, ajsa rezultati afrohet zeros. Ashtu, po. që nga shumë e rëndësishme. Në këtë drejtim janë të rëndësishme jo vetëm karbohidratet dhe sheqernat, por janë edhe substancat kimike. Mm -hmm. Do të kemi parasysh që tani, si thua, kjo globalizimi ka sjell edhe shumë ushqime të paketuara, të ushqime të konservuara, konservantët janë mm -hmm. kimikate të cilat vërtet bëjnë ruajtjen e ushqimeve për një kohë të gjatë, por kanë efekte anësore to efekte ansore më shumë se kudo ndjehen në sistemin nervor dhe në aparatin tretës. Këto bënë që materiali i jashqitjes, feqja, të mos eliminohet regullisht dhe të dal nga organizmi, mm -hmm. si mbetje që është, mbetje e rezishme, por të qëndrojë më gjatë në organizm, duke më qëndruar më gjatë përveç dëmi fizik që ka, ato lëshojnë edhe toksinat e tyre. Pra janë dhe helmet, që bashkohen me këto kimikate dhe prishin balancat e organizmit. Si du të mjekohet një pacient me lambja? Mjekimi i lambjas është i veçant nga mjekimi i parazitve të tjerë, Pamvarësisht se gjithmonë shohim gabime në mjekim, qoftë edhe nga kolegët tanë mjeku të mjekut të fat. Shumë rezistencë mjekimi. Jo, mjekimi duhet të bëhet me metronidazol, i mm -hmm. cili është edhe në formën e shërupit edhe në formën e tabletës. Mjekimi duhet të bëhet patjetër me kilogram pesh dhe zgjat pesh deri në 7 ditë. 7 ditë mjekim, 14 ditë pushim dhe pastaj fillon cikli i dytë i mjekimit. Mm -hmm. Kto janë sëmundje që patjetër duan ciklin e dytë të mjekimit, sepse mund të ngelen vezët e tyre akoma në organizëm, por mjekimi nuk vret vezën, mjekimi vret vetëm format e rritura. Përveç në metronidazolit, është edhe ornidazoli. Edhe ornidazoli ka paska shumë të njëtën skemë mjekimi, dhe është nga me medikamentet sa të vjetra a që dhe të reja, dikur është që e të me emrin tiberal, sot e gjithë me emrin ornidazoli, dhe mjekim universal pasaj për të gjitha lojet, është albendazoli, por kjo jepet një tablet në ditë për të rritur, 400 mg për 5 ditë, 15 ditë pushim dhe për sëri bëhet një cikl i dytë i mjekimit. Do kemi parasysh që është smundje e cila donë pa tjetër laborator dhe mundësisht laborator bakterologjik. Oh. Jo qdo laborator që është në Tirana apo në Shqipëri e një mirë problemin e parazitve, ato vërtet janë shumë të përhapura, Pak të mikuara ose keq të mikuara, sepse të smurët vinë tek ne vetëm kur kanë shumë shenja dhe janë në në fazën një çik alarmante. Jo, të të. jo të vinë që në fazat si thua sot para të ankesave të para. Doktoresha Parin me fund të programit desha një mesazh. Mesazhi më i mirë që do të jap atë që na kanë dhënë dhe pedagogët tan sapo kemi filluar mjeksinë është e para fare. Larja e duarve. Higjena e duarve duhet të jetë maksimale. Pastaj, higjena e zarzavateve dhe e frutave. Larja e tyre, ose me pranin pak të ujtë o kësi gjenuar, masës një lukë në 5 litra, apo të sotës së bukës, dhe do të bë të rrihqja vëmendjen jashtëzakonisht shumë për gjithë rrjetin e fast foodeve. Uhum. Gjithë rjetin e ushqimeve që janë pak të përpunuara nga ana termike. Të gjithë këto kanë rezikun që të jenë burim infekcioni, për parazitozat ose për shumë së mundjet të tjera infektive. Gjithë gjë e zirë e eliminon këtë rrugë. Mundësisht këthe uni ushqimit me lupë, ushqimit në shpi, supë, gjellë edhe ushqimet të, të shëndechme, sigurt. këto uhum. janë baza e atyre që mund të thoja. Tani, dikur ne ishim të izoluar dhe njëfrin vetëm këto parazit, por me qënë se tani ne dalim në gjithë botën dhe si, gjithë bota si thua është hynë tek ne, nuk janë vetëm këto parazitët. Parazitët janë dhe shumë e shumë e shumë shumë të tjerë, duke futur brënda malarjen, këto morin e trupit të kokës të pubisit skabjesin e dhe shumë të tjera dhe do ju të tërhiqja dhe një vëmëndje që do thoni je specialist e kësaj fushë e prandaj e thua. Ju lutem shumë, mos u mjekoni në çdo vend. Mjekoni tek specialisti infeksionist, sepse ne i shohim që tek ne vijnë mbasi kanë përdorur shumë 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 mjekime, por dhe mjekimet përveç efektit shumë të mirë kanë dhe efekte anësore. Dhe më e pakta do të thoja, për ata që janë me anemi, konsultohuni me specialist jo të merë një mjekim, sepse vetë mjekimi ka efekt mbi anemin. Efekt ansor mbi anemin. Doktorisha të falenderoj shumë për kohën dhe informacionin që ndatë sot me ne. Jeni mirë mderit. pritur në studion ton. Ndo programin doktorin e familje, bashkë do të gjohemi sërish e rënë arshme. Mirë dë gjofshim.